Vi sitter här sots med minister finansave Zotit Hoti. Ishte mjaft e pranueshme këtu me një paraqitje profesionale, qeveritare për vletat me vlerë për diasporën që ka emitu dhe do të emitoj qeveria e Kosovës si formë, si aset i rëndësishëm për ata biznesmen ose individ veçantë që dëshirojnë të blenë letra me vlerë, të cilat u shpjegojnë shumë mirë, të cilat unë e pashë se kanë qenë të kënaqur edhe rreti biznesëve tubimin të cilën e ka organizuar, një tubim që e vlenë për të shpjegu edhe ma mirë rëndësin e investimit të diasporës në brenda vendit edhe përmes kësaj forme, të blerës të letra me vlerë, gjithë që si garancion për to është drejt për drejt qeveria e Kosovës, edhe praktikisht interesi është mjaft i favorshëm, është mjaft i prekshëm për ata cilët lejnë letra me vlerë, bonot për diasporën që posullet. Kjo është projekt edhe qeveritar, na imi ambasadë dhe imi përfasu si të shtetit Kosovës këtu, dhe se me rritën e biznesëve këtu kemi gjithashtu një memorandum bashkëpunimi të mjaft mirë, po natyrisht se na jemi përfaqësues të shtetit këtu dhe jemi të interesuar që mërgjimtarët tanë të suksesshëm të kenë mundësi reale dhe kanë mundësi reale që të investojnë për vetë vetën edhe në këtë formë për mes vlerës të letrave me vlerë që i ndimon në ratë parë atyre që kursejnë këtë rast që blenë bonat, po njëkosisht i ndimon shumë edhe ekonomisë Kosovës edhe shtetit Kosovës, shtetit tonë të përbashkët që praktikisht ne duhet të fuqizojmë për mes investimit të tila edhe kjo është investim shumë i mirë i diasporës. Televizionit Syri Blu. Faleminderit.